Bordi i transparencës së hidrokarbureve prekësaj të mërkurë nuk do të ketë asnjë funksion. Me vendim qeverie, nga sot tregu do të vijojë përmes vetërregullimit të çmimeve. Bazuar në stabilizimin e çmimeve, ne sot morëm vendimin për shfuqizimin e bordit të hidrokarbureve dhe të situatës së veçantë në këtë treg. I ngritur që në mars të vitit të kaluar, Bordi i Transparencës ka përcaktuar çmimet e tregtimit duke u diktuar pikave të tregtimit të hidrokarbureve, çdo ditë thuajse çmime që sipas ministrisë luhateshin në bursat ndërkombëtare. Kjo bëri që për një periudhë disa mujore, qytetarët shqiptarë të paguanin naftën në çmime rekord deri në 260 lekë për litër, shumë fish më të larta se rajoni apo vendet të tjera të Evropës. Global Petrol Prices në raportin e saj për çmimet e rendiste Shqipërinë si një nga vendet me naftën më të shtrenjtë, ku mbi të rëndonin një pjesë e madhe taksash, që jo pak herë, si nga opozita apo nga konfindustria, është kërkuar të pezullohen, njësoj siç bën shumë vende fshinje të rajonit. Përpos çmimeve të naftës, tregu tani po përballet me një zhvlerësim të fortë të euros që sipas ekspertëve të ekonomisë, është ndikuar nga paraja informale, trafiqet, droga dhe nga një presion i përkohshëm prej zgjedhjeve lokale, ku injektuan shumë të mëdha parash në ekonomi. Por gjithsesi për këtë situatë, ndryshe mendon qeveria. Me hyrjen e më shumë eurove të shkaktuar nga numri i madh i turistëve dhe nga zhvillimi i këtij sektorit ka ndikuar në kursin e këmbimit, ndërkohë që gjithashtu vlera e lartë e investimeve të huaja direkte ka sjell hyrje të valutës dhe ka shkaktuar forcimin e lekut kundra euros. Ekonomia kombëtare tani pritet të përballet me një shtesë të borxhit të jashtëm, ku sipas ministrisë, qeveria ka gati procedurat për eurobondin e ri, të cilët janë shtuar edhe 100 milion euro të tjera, duke kërkuar borxh të jashtëm në vlerën e 600 milion eurove në total.